sekretari. Faleminderit kryetar të nderuar koleg deputet, pas shqyrtimit dhe diskutimit dhe miratimit në lexim parë, Komisioni për legjislacion ka themeluar grupin punus, i cili ka trajtuar në mes të dy leximeve. Natyrisht grupi punus ka bërë një punë të mirë dhe të madhe me përfshirje të gjerë të institucioneve shtetërore, organizatave të ndryshme jo qeveritare e organizatave partnere ndërkombëtare. Antarët e grupit punus bashkarisht kanë harmonizuar qëndrimet për projekt ligjin, të cilat janë propozuar në formën amandamenteve për miratim në komision. Komisioni për legjislacion, mandate, imunitete, rregullore në kuvendit në mbikëqyrjen e Agjencisë kundër korrupsionit, duke bazuar në nenin 41 dhe 76 të rregullores së kuvendit të Republikës Kosovës, në mbledhjen e mbajtur me 13/07/2023, shqyrtoi projekt ligji numër 08L168 për prokurorinë speciale me amandamentet të propozuara nga grupi punus dhe vendosi që kuvendit ja paraqesë rekomandimin për miratim në lexim të dytë të raportit me amandamentet dhe të projekt ligjit. Ju faleminderit.